Περισσότερη δέντε ρουάγια, ποιή Faleminderit mirë, ka ako që flasim me juve, ka ako që më keni shkruaj tërë që kërkoni varin e që shkituaj këtu në Turqi. I jam munduar të bëj sa mundem, me gjithë se na atratë tranojë dhe kjo se mundi që përshtojë gjithë botën dhe të gjithëve jurojë shëndet të plotë dhe mos të prekë nga një kjo flamë e keqë. Edhe pa tjetër që kjo na i bëri mundësit e veprimtarisë ti kemi pak të kufizuara, bilës të kufizuara, uh, por falim që pranua të jeni pjesë e videos, sepse videot janë më me avantaj uh, të eksha njerëzit të shikojnë që me të vërtetë dikush me zemër dhe me shpirt kërkon biliyorsunuz ki ben Uzun yıllardır Türkiye'de Türkiye'de yaşamakta olan Arnavutların göç göçlerin ve hayatlarını çekiyorum Arnavutluk Devlet Televizyonu ve Kosova Televizyonu için ama bunun yanında daha önce de Rumeli TV'de yaptığım gibi yurt dışında yaşamakta olan Arnavutların Türkiye'de olan akrabalarının da anonsları ediyoruz. diyoruz. Pra kërkojmë të Humberit? kërkojme të humbërit. bis, akrabalarımız arıyoruz. Siz de lütfen değerli dostlar bu videoları izleyin. Tüm çarna buça paralel ol olacak ve herkese paylaşalım. Siz de destek olun. E, Prandë mirë të tyre videove, duke bërë biset me juva, e, shpresoj që të gjithë mi që ndodhe në, edhe në Turqi, do të nëndimojnë dhe e, e pa tjetër do të, rej, një, një rënja. Të njemi se pari, unë e lezi nga Skandoli. Së pari, dëshërë të falenderoj për për mundusin që më dhatë, për të kërkuar gjyshen tonë. Me të cilin kemi humbur, ose kemi ndërprer mardhenë e qyshën a viti 1972. Nim yeni çalıştadıydı. Sevgili dostlar, şu an kamerada olan değerli hemşerimiz 1972 yılından beri dedeleriyle bağlantıları yok. 1972 yılına kadar Türkiye'de yaşamakta olan dedeleriyle bağlantıları vardı. Şimdi tüm bilgileri tek tek alacağız. Atehir spresoy çanukos nyoko şume cad kufla simpler viti nim yeni Sepse kemizet uranyo persona ve çıkan onu viti nim 50. Okay. Uh, të, të marim të okay. dhënat një nga një, teksa juve i thoni në Shqip, unë t'i kthej në Turqisht. Uh, ju lutem emri në ratë të parë të prezentohet. Mua me qojnë Luan, Nevruz vrusë Saliko. Uh, dhe në lidhje me gjyshin... Uh, Kamera da ki dalit... Në qojnë? është uh, kamre da uh, dërli dostumës uh, Luar Nevruz uh, Saliko Nevruz? sa liko. Jam një për mafi gjyshët i veliot. Kendisi Veli Saliko'nun en büyük torunlarındadır. Yani anlayacağınız şekilde Türkiye'ye gelip burada yaşamış olan ve şu an tabii ki hayatta değildir. Veli Saliko'yu, Veli Saliko'nun ailesine ve onlarda kalmış olan çocuklar veya torunlarla bir bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Tamam. Bon. Cüşi. Cüş veliyor. Kur kağıdını. gjyshe gjyshe veli Hasan Saliko, në klapa Gramozi, dhe është nga fshati luarasi i Kolonjës, në jukë të Shqipërisë. Po, Dedeleri, po, edhe unë da e lerë... përkëthejnë është turqishë, Dedeleri, Veli Saliko, jada Veli Nevruzi, o zaman kiso i siminde, Luarasi Köyünde, Kolonia, Luarasi Köyünde, Türkiye gelmiştir. İstanbul. Evet. Po. është larguar nga kolonia rreth vitit 1925 ose 1926 Për Rosambo. O kolonia o kolonia bölgesinde bin dokuz yirmi dört yirmi beş veya yirmi alt yıllarından gitmiş ve İstanbul'a gelmişti. Kurular guan ga për në Istanbul, a la në fshat, gruan dhe djallën e ti të vogër në vruzhin, djallën e vetëm. Se vetëm një fëmijë kishte këtu. Po. Ëh Aradumus Velli Saliko ya da Nevruzi o zaman Luarasi köyünde evliymiş ve Türkiye'ye geldiği zaman orada eşini ve tek evladı olan tek bir erkek çocuğu bırakmıştı. Siz ee, işte evli geldiniz. Nevruz, Nevruz. Diali Velli, Çuva Nevruz. Nevruz. Gjadi vetëm. Ve orta bırakmış oldu tek erkek evladin isim Nebos. de Nevruz. Një vit, ish. një vit pas largimi të gjyshit, grua e ti vtiq, duke le në moshën tre vjeqare Nevruzit. Një vit të largimi. Aradëmës dede, aradëmës kishë veli Türkiye'ye geldikten sonra e, oraya dönmemiş ve 3 yıl sonra e, eşi ölmüştü ve hayatta sadece oğlu o zaman 3 yaşında olan Nevruz e, hayatta kalmıştır Yani e, onun hayatında orada kalan olan e, tek bir evladı varmış ve o 3 yaşında yetim kalmıştı. Babası Türkiye'ye gelmişti ve annesi vefat etmişti. Baba eti Nevruz'u... u rritë e gjagja i vetë. Që nga mosha do me në trej dhjeshtë, të e i u rritë e gjagja i vetë. Në luaras. Uh, jetim, jetim kalmış olan 3 yaşında nevruzu amcası tarafında büyütüldü. Yuve yeni po, ibiri nevruzi... Ibiri nevruzit nidni i, i, i veliyot. Uh, ve şu an bizlerle konuşmakta olan beyefendi aramakta olduğumuz Veli dedenin ız torunu yani orada bırakmış olan oğlunun nevruzunun tek oğlu. Yuvasavyeti kendiniz otoritanı? Onu tanıyam, sana diyeceğim. Şimdi 70 yaşlarında kendisi. Baba yuvay na Luaraska yet jo. gjithmonë dhe kur i kanë plot, filluar lidhjet e para me me gjyshin këtu pra që keni pasu kontakt deri në vitin 1972. Yuzveliu me Nevruzin i kanë filluar kontaktet letër këmbimet në bazë vitin 1950 deri në vitin 1964 kur babai tim Nevruzi vdiq. Ëh. Ee, ve 1950 yıllarından sonra e, şu an bizlerle bağlantı kurmakta olan beyin Efendi'nin babası Nevruz, yani Türkiye gelmiş olan Veli'nin tek oğlu, 1950 yıllarında mektup gönderme alimi olmuş. O zaman ilk bağlantıları olmuş ve bu bağlantılar mektupla gönderme alma 1964 yılına kadar devam etmiştir ve maalesef 1964 yılında babaları yani e, Türkiye gelmiş olan veliditetinin tek oğlu Nevrus hayattan ayrılmış vefat etmiş Allah rahmet eylesin. Gjuveliu Gjuveliu kur vdiq babaitin na dërgoi te lehtë ngushëllimi. Në ngushëlloj për vdekjen e babait. Dhe nuk i ndërpreu, nuk i ndërpreu lidhje e... me ne, por i vazhdoi E, ayrıca e, babası vefat ettiğinde e, Türkiye'de olan veli dedemiz e, bir mektup göndermiş ve başsalığı dilemiş. Çünkü e, orada oğlu ölmüş ve torunlarına başsalığı iletmiş. Ama niye gitmemişler? Bunu da bir öğrenelim. Pra ikini pasur vajdimis lidye meletra, kontak meletra. Por ku nukeni par, nukeni vait nukeni ardur Nukeni vaito parase na atko izoluar ishit. Të nuk në lidhe një bilet edhe gjyqen tonë, nuk e lidhe të vindet të. Ati si janë veri datë kur të tërë. Ve hiçbir zaman görüşmemişler. Çünkü o zaman Arnavutluk'ta komünizm dönemi vardı ve giriş çıkışlar yasaktı ve ne Türkiye'den ki veli dediğimiz oraya gitmiştir, ne oradakiler buraya gelebilmişlerdir. Bu nedenle tek bir yol, mektup yolu, mektup göndererek alarak. Ve temel letreyle mağarada ki derine, Viti'nin, Miye'nin, Çin'de, Stadlı'ya dediği. Ne hatta Kuba'nın da cürşiç Dedeci mektuplarda ne yazmıştı acaba? O zaman nerede yaşıyordu? Ne işler yapıyordu? Kimlerle bağlantıdaydı? Bu bilgileri de alalım ki Türkiye'deki arkadaşlarımız lütfen özellikle İstanbul'da, özellikle kolonyalılar, özellikle Güney bölgesinden Arnavutları yani böyle ben Arnavutum, ben patriotum, onu bunun ıı, makamında gidip de onun bunun ceketinde, sandalyesinde yallamaya değil de evet. insanlara bir faydanız olsun lütfen. Evet. Uh, pra jam uh, edhe shumë e nevrikosur edhe me disa uh, shqiptarë hunë përpje që zbëjnë asë si gjëve të më thashtë e theme, kur kemi uh, kanë mundësi të i gjengë të rojnë nga, nga të kolonjarëve, sepse nuk janë një, një shumit se madhe të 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 tërqinë, një, gru, një grushti vogël janë nga Polonia, uh, por disa mundohen edhe të pengojnë, jo vetëm të ndihmojnë, por kur gjejnë një rënje, hedhin një gur, sepse vetëm din të lëpin kulltuqet edhe xhaketat edhe prapanicat atyre që janë në karrige për të bërë fotografi dhe më thonë që jemi këtu jemi ai. Edhe të them të drejtën, këtu janë këto janë njerëzit më të dëmshëm në jetën tonë, uh, se mendojnë që do jetojnë do jetojnë 100 milion vjet. <laughs> pra juve deri në 70-të keni pasur këmbë. Po pastaj patëm një patëm një presion nga minisi e brensh me ka këto dhe ndërë prejnë letra të këto, jo. Patëm sa ndërhyrë e të edhe, ndërë prejnë letra këmbimi. Unë duha të janë të njësërbi. Dhe bu mektuplar, këtu anyway. Bu mektuplar, këtu plarë që azmishken bu balantëlar kurup ve mektup, këtu yollu konuşurken o dönemde oradaki komunizm yönetimi tarafında baskı dan dolayı maalesef mektup, gönderme alma, alma ilaçişimde kesmişlerdir. Dua po? uh, po, të jetë disa veqori i përgjyshin, kjo zhve leo. Po, që shka dini për që zhve leo, këto punë në bëndë, me të cilët kishte me shësi, kush shkonte të mërë të me të në cilën në lagjë ishte, që shka dini. Që disa veqori për i përgjyshve leo. Letra në i dërgonte, me emër dhe me emër, veli gramozi. Jo me emër veli saliko, po veli gramozi. Se këshu e gjithë një stambo, shu... me emër një gramozi. Gramozi mali më i madh që kemi ne në Kolonj. Edhe është është oh. E simbolik. Është simbolik. O oh, male te male te çajna. <laughs> Ëh, uh, Dedelere mektup gönderdiği zaman genellikle mektupları İstanbul'dan göndermiş ve Veli Gramozi isimle göndermiş mektupları. Acaba burada gerçekten bu soy isim mi kullanıyordu yoksa evraklarda başka bir soy isim ve bu şekilde mi gönderdi bilemiyoruz. Ben gerekirse mezarlık müdürlüğünü de aradım oraya da gidip de, gidip de araştıracağım ve o mezarı bulacağım. Unë kam bërë dhe kërkesi që dini në, në qëndërën e varezave të Stambolit, uh, por nga korona kemi pasur uh, me të vërtet një një kohë shumë të vështirë, të cilët uh, të uh më, më, të, më, të, ma, ma, thanë që pa tjetër eja, uh, por uh, kjo koha na, na, tër, tërboj të na gjilve, sepse edhe nëse nuk delë dikush i gjallë, uh, ati ku është varin dërmjetë uh, rrugëve qeveritale dhe qëndërës të varezave, pa tjetër do shkoj të gjejë varin edhe... Uh, pa tjetër që do, do ju thirë që të vinë edhe të shkem së bashku, por shpresoj që para që të, të, të gjemë në këtë mënyrë të dalë dikush një, me të vërtet një shqiptari vërtet, dhe të thotë që po e kemi njohur, se si jam e sigur që shumë vete e ka njohur. Por nuk, nuk do haqë një zë që të pojë një fjalë goje dhe të bëjnë një që që të, të shan, pak një zemër. Zonë në moza që neve nuk e tim se shanë bëjmë një mund këtë maraj në Turqi. Nuk e tim, ne ti dhe bëjmë, e vë Por vetin të BM, Për vetin no, që vini nga Stambulli, që vini në kolonje, si do mos njeri që unë e njohë edhe e kam njëtër dhe fizikisht, na thoshte që veliu jeton shumë mirë dhe meret me plektori në Stambulli. Me plektori, ka dhe një fermë, ka dhe një fermë plektorale me lopë. Me lopë. Ka pas aktivitete plektorale në, në, chtër... në Stambulli. na thoshtë kë kolonjar ve dhe ky është nga luara se këtë ai thoshte këto gjëra unat bosh kohë kam qenë i ri i vogël këtë po jo por i mbajmë më shumë mirë informacionet e këtij kolonjari dhe na thoshi më drejtë dhe o donam dhe O dönemde Türkiye'den Arnavutluğa giden kolonyalı başka birisinin tarafında dedeleriyle ilgili aldıkları bilgiler bunlardır. Dedeniz İstanbul'da yaşıyor. İstanbul'da inek çiftliği vardır. Çok iyi şartlarda yaşıyor. Ve e, bu şekilde hayatım devam ediyor diye e, birebir söylemişler. Yani bu insanlar e, şu an İstanbul'da yaşıyorlar. E, fakat e, ben bir arada sorduğumda yok biz tanımıyoruz, bilmiyoruz, bilgimiz yok dediler. Yani yaşasın e, diyorum ben sözde Arnavut. Sipas'ta de dene, sipasi de dene ve, so? Sipas. informasyonu ve çenayapini, yoksul bir şey burada kutluyor. Yatıcı'nın Sultan Çiftlik, küçük Oy İstanbul. Evet ve dedileri Sultan Çiftlik'te Sultan Çiftlik'te yaşadığını söylemişler o dönemde ve orada inek çiftliği varmış. Veli Gramozi, Veli Saliko veya başka bir soyisim de burada kullanmış ama o dönemde bahsettiğimiz dönem Prapoplasmi Vida Şatabiyet yani bu dönemde 70'li yıllarında bahsediyoruz. çiftlik Sultan Çiftliği'nde yaşayan adında Veli bir Arnavut varmış ve onun yine çiftliği varmış. Veli Saliko, Veli Gramozu veya başka bir soy isim de kullanmış olabilir. Cüzik, nason ki Cüzik açan imartuar İstanbul, imartuar İstanbul ve ne martesa kapatır da fımiyi. Onun nuk edeyim, sasa fımiyi, o deyim ki, kaçan imartuar ve o dönemde e, evlenmiş Türkiye'de. Çocukları da olmuş fakat kaç tane çocuğu olduğunu bilmiyorlar. Tane bir kadın ki Gürci, eşi biri Hasanit, biri Hasanit ve biri Lili Hanit. ve Kalindur Lili Lilihan. Eşi biri Hasanit ve Lili Hanit. Ve Kalindur uh -huh. një një të të në të në. Një sekundë të luta. Veli Dede, binë si kësë doksan si dhe doğmuş, Hasanën ve Lilihanën oğludur kendileridir. Gjushë ja ka pasur ndonjë një vëla, motor, si e kanë pasur e të dhëna të tjera familjare kene? Gjushë ja, gjushë ja, është nga shtylla, nga fshati shtyllës. I A, e i korqës. Baba Anileri, shtylla këjë ndë imish. Po? Neve nuk dim, nuk dim shumë informacion për gjyshe, me thënë drejtën, se qa ka pa, që s'ka pa, nuk dim shumë informacion. Pra da s'kam që qartë. Po, pra, Të dhëna që keni janë këto dhe gjyshi e dini që ka adhër në vitin 1924-1925 dhe që ka e tilë këtu. Po këtu, a, a kishte përmëndër ndon një emër të dikuj që e njëte, ndon një komëshin, ndon një mik, ndon një shqiptar tjetër që u ka jo, ngellur në mundje? Në letra që nga të rëgohën të neve aje dhe që i redzojmë neve, nuk la, nuk la thoshe për në nuk la thoshe për në komëshi që kishe në Istanbul. Dhe për jo, a i përshem të e për njështë dhe vetë si janë në, në kolonjë për këto pyetje të tepër, dhe si jemi neve si fëmijë. Po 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 në vetë, nuk jep informacione, nuk jep. Vetëm ç'kemi informacion nga ata kolonjarë që kanë ardhur në në kolonjë. Yani devamlı mektuplarda sadece onlara çok merak ettiğini, devamlı onların hatırını sormuştur ve e, mektupta çok fazla geniş yazmamıştı. Bu sanırım oradaki komünizm döneminden dolayı bir sıkıntı olmasın diye endişelenmişti. ve fakat oraya giden e, Arnavutlar olduğu zaman ailelerine gönderip ve devamlı e, kendi hayatıyla ilgili bilgiler aktarmıştır. Yani sevgili arkadaşlar gördüğünüz ki gibi e, ekranımızda şu an 70'li yaşlarında olan bir Arnavut hemşerimiz var ve kendisi Türkiye'de 1924-25 yıllarında gelmiş olan dedesi, öz ve öz dedesi babasının babası Veli Saliko Veli Gramozi'yi arıyor. Ee, 1972 yılına kadar onlarla bağlantıları varmış ve 1972'den sonra bağlantıları kopmuş. Kopma sebepleri de oradaki komünizm döneminin baskısıdır. Yani Türkiye'de ve özellikle İstanbul'da yaşamakta olan e, güney bölgesinin Arnavutları. Lütfen bu mesajı İyi bir şekilde dinleyin. Mutlaka birbirlerinizle haberdarsınız bir şey kaybetmiyorsunuz. Ben de bunun için herhangi bir para bir şey almıyorum. Zengin olmuyorum. Merak etmeyin. Ben kazanıyorum ve siz kazanmıyorsunuz değilsiniz. Sadece bir hemşerimize yardımcı olalım. Ve akrabalarını, dedelerini, dedisinin mezarını, onun çocuklarla görüşmek istemezlerse görüşmesinler. Onlar mezarını gelip bir çiçek koymak istiyorlar. Yuvay kırkoni tojene nasıl duan, nasıl kafa minga cüşe patiye taşı Por <laughs> nasıl atonuk duan tıtak olmi yuvay. Una me çıkan bör me është dëshira që të kenë varrin e tyre, që të sjellin i uqëndar. Kjo është çësia e që ka një varr, që ta vëmë të oflulet tek ai varr. Ta ditse ku prehet. ve kendileri tekrar vurguluyor. Çünkü daha önce sohbetlerde ben bunu yaşadım. Kendileri sadece burada olan dedesinin mezarını bulmak istiyor ve bu mezarda bir çiçek koymak istiyor. Başka bir beklentisi, başka bir arayışı yoktur. Burada çocukları varsa ve onlar görüşmek istemiyorlar. Belki korkular vardır. Hani dedileri çiftlikleri vardı da belki de onların inekleri gözü var diye değil. Burada bir hasret var ve o hasretle orada tek başına kalmış olan 3 yaşında bir çocuk yetim Amcaları tarafında büyütülmüş. Ondan sonra babasını görmeden ölmüş ve çocuklarına emanet bırakmıştır. Babamın mezarını bulun ve bir çiçek benim adıma koyun. Köşte de emaneti ibabayt duaya, şeveceni varini cüşüt ve tilenini lüle mi var? ben Pa tjetër, e dinë se jam munduar edhe po mundohem për të gjithë shqiptarit këtë do që janë, kush do që ka një rëjnë këtu në, në, në Turqi, sa mundësi kam, dhe pa tjetër që do të vazhdoj kërkimet e mija, si që u thashe dhe kërkesën e kam bërë në qëndrën e varezave, të cilët më kanë kërkuar që të shkoj atje dhe të plosoj disa dokumente për këto inqizime, sepse nuk janë të leta të, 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 të hapësh arkivat e vareve, se është bota e mbushur me me shumë mashtri me këtë kohë të fundit, por uh, pa tjetër që do kemë dëshirë që një i gjallë të në lajmëroj dhe nga një i gjallë në të tamanim këtë lidhje, por uh, shpresoj që së bashku me mbarimin e pandemis në filim të pranverës uh, do të jetë realizuar dëshira juaj uh, dhe me ndimën e qëndrës e varezave këtu në, në Stambol, të cilët më kam premtuar që do mi hapin uh, arkivat e vareve, uh, dhe do të jemi së bashku tuk një lule, një lule të kja dhe një lullet, një lullet e gvarë i gjyshit. Isha dhe, isha dhe. Uh, për momentin kubanoni, uh, për ku banoni, ku jetoni? Për momentin e jetoj më tirana, e tani unë kam për në pension, nuk punoj, po Pofër... që... Ta është pensioni në të mirë, në tirana kemi jetuar vazhjimisht, vazhjimisht, vazhjimisht tirana. Ok, ndëruar, uh, shumë, uh, kjo ishte lidhja e parë që bëra në këtë mënyrë, pra ndaj edhe në lidhjën e parë nuk u lidhëm do të, uh, dhe shpresoj që kjo do tjetë edhe një hap, uh, një dritare për të gjithë shqiptare të cilë të kërkojnë të afrimit të tyre, se do kisha dëshirë të ju një nga një uh, në regjistrime, por është kjo shum, koha shum, e së mundis shukur. që na ka blokua rukët dhe uh, social media, për të sociale janë këto që në ndimojnë, në nuk është një inëgjizim ekstra edhe perfect, por është një incizim me flerë, sepse është shumë me rëndësi të shuet mali i qëndra vjeqar ku njerëzit kanë dëshirë të marin qoftë erë edhe nga toka, edhe nga ajo dhe që kanë bulluar e shtrate të parëve të tyre, të gjakut të tyre. Zonja Mozë, shumë. Ju ju ja fjallin shumë Më nga telefonin Ma falenderoj nga zemra që Isha la zote tjep shëndet Forc, gjithë të mirët që ti jep një kontribut shumë të madhë, për që ne shqiptarë të gjejmë brajnë tona, të gjejmë jesë ta të umbu, të cilët i kemi një zemra tona dhe edhe që duam, duham të, të, kemi lidhje, sa do virtuale që tjena ato. Shumë falenderë, Moza. Zoti, tash është për bleftë, dhe gjithë të mirat. Ju lutem, unë jam vetë mërgjimtare, kam malë për të afer të mi që sot flasë në telefon me ta, uh, dhe e kemi për dëtyr, uh, unë gjithmonë them këtë, uh, unë sa jetoj uh, pa tjetër që e frymë edhe jam në jetë, por uh, kur të vdes duha dikush të më kujtoj, dhe aji që më kanë zitur për këto programe, mund të them, ka që një, një gjyshtet të djetë vjeqarë kur bëja programin me muzikë këtu në Rumeli TV në në Turqi, më merr në telefon një grua turke, e Aisha. Ishte nga deti i Dhe më thotë që vajzë kërkoj diçka nga ty mendova se kërkon një ndihmë ekonomike, diçka me gjithë nuk jam pasanike, nuk kam ekonomi për veten time, jo të ndemoj njerëzit, po shumë kam pasur raste të tilla që kërkonin dhe më tha, un jam e martuar me një shqiptar. Burri im sot është 88 vjeçar. Është me origjinë nga Tirana. Mirë po, uh, ai kurr nuk ka pasur lidhje me ë, të afërmit të tij dhe ai nuk don të vdes pa dëgjuar një z të të afërmëve të ti tij në Tiranë. Edhe i thash me le telefonin se do vit të vizitoj. Edhe e i lën telefonin në televizion, kur dola nga programi, më qeshën bilës ato të studios, më thanë, ja, mozo me vërtet do shkosh ti takosh, nuk po bën shaka, i thash nuk bëj shaka, do shkoj ta gjej. Më thanë, nuk e pun tjetër, të lash punën të atur, të vraposh mas njerëzve, i thash jo, se i dhash fjalën. Edhe e, e marr në telefon, i marr adresën e shtëpisë, shkoj te shtëpia i marr të gjitha të dhënat e, e familjes. Edhe ja dërgoj në atë kohë ka qenë i komunës të Basë e harova e mërën, i kërkojnë djesta, një ka qeni i, i, te, i tepelenës. Edhe e kemi pasu lidhje në Facebook, thjeshtë dërgonin për shëndetje, edhe i thashtë lutëm, më kërkoj një ndimë këshu, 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 kërkoj këto familje nëse mund të më ndimoni të i gjemë. Kur më tha, o, oh, qa fletë, tha, Këto i njohën edhe më dha telefonin e tyre. Edhe e marrë në telefon të zonjën edhe shkoj të kështëpia të tyre. ishte gjyshi 88-89 vjeqë, pra. 90 vjeqë po të thuash, edhe bëj lidhen telefonik e kësa e registroja në telefon. Kur gjyshi këtu nuk dinte të të flisë të Shqipë dhe kushëriri i ti që ishte në moshën 70 vjeqare nga Tirana nuk dinte të të flisë të Turqishtë edhe kisha hapur megafonin, unë ja përktheja, kur vazhduan të du të vajtonin, a i vajtonte në Tiran, kë vajtonte në Turqi, a i vajtonte në Tiran, kë vajtonte në Turqi dhe me preku zemran, dhe pas taj gjatë programeve vazhdova të marrë shumë telefonata nga shumë shqiptarë këtu dhe të Turqi, të cilët kërkojnë farefis në tyri në, në Shqipëri, në Kosovë, në Macedoni, dhe mëndej vazhdova të marrë telefonata nga Gjermania, nga Izvicra, nga Zvicra, nga Belgjika, nga Shqipëria, pra di kush kërkojnë rojnë muzikë, pra Mimoza Baçi se boll mjaftoi 10 vjet muzika, mjaftoi që të na hap rrugët e gjuhës. ë uh, Mendova të bëj një program të tillë, që falenderoj dhe TVS, falenderoj dhe RTK, të, të cilët gjithmonë më kanë përkrahur dhe i shfaqin programet atje, megjithëse unë nuk kam vënë ndonjë kusht, uh, edhe kur është puna pa lek, të gjithë vë intereson. <laughs> kur nuk kanë shpenzime. Por, eh, pa tjetër që kjo është për social media, sepse është një biset telefonike dhe nuk eh, e ka të eh, hajtë kualiten që mund të hejnë në televizion, por eh, do kishe dëshirë që të ju në një nga një edhe eh, të ashfaqë në rjetët televiziva, por besoj që do ketë bujtë dhe së kemë nevoj për asgjë dhe shumë shpetë. Një dhe të unë të falenderoj dhe njërë pa masë dhe je një misionare e vërtet, qofsh, enderuar, e gëzuar edhe gjishën dhe. Suksese, suksese punë tonë. Pun të shum Faleminderit. Shumë ditos. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Zoti ju bekoft, të qofshim me shëndet dhe ë uh, jam i sigurt që do shikojmë së bashku në Stamboll. Inshallah, uh, inshallah. Kam shumë dëshirë, kam shumë dëshirë. A ku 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 ku